U nis për pushime në Kosovë, por nuk arriti kurrë. 19 vjeçari humbi jetën pikërisht në ditëlindjen e tij. Një histori prekse ka tronditur shqiptarët në Kosovë dhe diasporë. Dion Emërllau, 19 vjeçari nga fshati Ramjani Vitis, humbi jetën pas një aksidenti të rënd trafiku në Itali, ndërsa po udhëtonte nga Franca drejt Kosovës për të kaluar pushimet me familjen. Sipas njoftimit të Këshillit të fshatit Ramjan më 21 korrik 2026, Dioni ishte nisur bashkë me familjen për në vendlindje. Udhëtimi që duhej të ishte një rikthim i gëzueshëm në Kosovë, mori një kthes tragjike pranë Milanos. Automjeti që drejtohej nga 19 vjeçari u përplas me një veturë tjetër. Pas aksidentit, ai u transportua me urgjencë në spital, ku për disa ditë luftoi për jetën nën kujdesin e mjekëve. Fatkeqësisht, pavarësisht përpjekjeve për ta shpëtuar, Dioni ndroi jetë më 24 korrik, në të njëjtën ditë kur festonte 19 vjetorin e lindjes. Në ato momente të rënda, pranë tij ndodheshin prindrit. Lajmi ka prekur thellë familjarët, miqt dhe gjithë banorët e Ramjanit. Ata e kujtojnë Dionin si një djalë të urtë, punëtor dhe të dashur, i cili jetonte e punonte në Francë së bashku me prindrit dhe axhallarët e tij. Në një mesazh ngushëllimi, Këshilli i fshatit Ramjan shprehu dhimbjen e thellë për humbjen e të riut dhe u shprehu ngushëllime familjes Emërllau dhe të gjithë të afërmve, duke e cilësuar këtë si një tragjedi që ka prekur të gjithë komunitetin. Ndërkohë familja pritet të njoftojë në ditët në vijim kohën dhe vendin e ceremonisë së varrimit.